Përshëndetje shikues të dashur, si zakonisht do të mërkure, në këtë kohë jemi me rubrikën me këshilla juridike. Ashtu si që ju kemi njoftuar dhe javën e kaluar për temën cilën do të diskutojmë sot, temën cilën na ka ngel pezull, sepse kemi diskutuar para dy javësh, do flasim për fitimin të drejtës së pronësisë. Dhe natyrisht të ftuar këtu për të vazhduar pjesën e dytë të kësaj teme, e kemi të ftuar avokatin Zotin Lën Palushaj. Zotin Palushaj, mirë dita, mirë se këtë njërë. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, i përshëndet që gjithë shikuesit e Radio Televizionit Kosovës. Faleminderit edhe juve që keni gjithë kohë duke pas parasysh vapën e madhe cila po mbretëron në vend, si do që tjetë, si profesionisht, natyrisht që nuk dojë ngellëm i borgjë aty në cilët në ndjekin. Ju cilët për në ndiqni tani, jemi në transmitim direkt dhe natyrisht për këshilla juridike mund të natërisni në telefon në numërin në cilë përshvaqet në ekran, pra në numërin ose të natërisni në Viber, në numërin +33 49 720 606. Pra, shfrytëzoni mundësinë përdejse e kemi avokatin këtu dhe për temën cilën po flasim dhe jo vetëm për temën cilën po diskutojmë, për dhe temë të qështje tjera cilat mund të keni. Atër, avokat, pa unë bërku, ne javën e kaluar, me qenë se kishtë interesim shumë të madhë të qytetarve, se përket të fitimit e drejtës e pronësisë, në ngelje e pjesa e sqarimit e kunizës ligjore, po vazhdojmë aty, por që të mos ngelje me borë, sepse kemi ngelje dhe dy pytje cilët nuk arritëm përshak të kohës të u këthejmë përgjegje, vazhdojmë aty atële. Si që kemi biseduar në emisionin në parë, ne kemi thënë që ligji për pronësinë dhe drejtat e tjera se ndorë është ligji basë për regullimin e fitimit drejtave të pronësisë, mirë për gadrë këti ligji kemi edhe ligje tjera që i regullojnë në njërë të veçantë, si që është për shembull është edhe ligji për dhënien shfrytëzim këmbim pronës të paluajtshme të komunës. Pronave të shtetit. Po, shtetit, komunës, edhe është edhe shtetruare, po ashtu është edhe ligje për shumë dhe për ligje ri tashtë për katastrin, që është hybë fuqi para në fillim të viti, e që rregullon e mënyrë decidive edhe pyetjet që janë bënë herë në kalume për gabimit që janë bënë mënyrë decidive se që është mund të evitohen. Kemi edhe një sër ligje të tjera që është ligjin për marrëdhënien detyrimore, hynë ligji për trashëgimin, ligjin mbi familje, gjithajnë këto që lidhen me pronësinë. Po natyrisht ne do të fokusohemi edhe këtë pjesën, sepse një pjesë e madhe e problemeve cilët dhe qytetarët kanë ka të bëjë edhe me këtë të drejtën, fitimin të drejtës duke u bazuar mbi ligjin për drejtën pronësore banesore. Natyrisht që një numër i konsiderueshëm i qytetarëve kanë pasur dhe vazhdojnë disa prej tyre të kenë probleme sa i përket kësaj teme. Vazhdojmë një nga një, tash para se të vazhdojmë që të isharojmë këto të përgjegjet cilat kemi ngelur e javën. Po, ne kemi mbetur, ka qenë një pytje nga ana juaj se nëse kemi mas të përkashme, edhe nuk ka sukses personi që ka propozu, cilat janë të drejta të tina. Ligji për procedurën kontestimore, 1.305.6.17, mjërë të kjartë është nëse personin nuk ka pas sukses edhe me disa vite ka qenë prona blokuar, pri momente që fëqizimit sajna është afati një vjeqar, ku ka të drejt personin i dëmtuar që e konsiderën vetin të dëmtuar të paracet padi për kompenzim damin e cila mund të realizojnë në procedurë të regullë. Si mund betë kjo, si mund vlerësot, është qështje teknike mirë, natyrisht se këte e vlerësojnë ekspertet mirë, po... Në praktik, kemi raste ku masa e siguris është vendosë me vite, vite tërë, 10-15 vite, dhe aj që ka propozu masën, ka hupë qashën, dhe më thonë, njërën thelpsore, po, e ka hupë kontestin, atëheri pala qëla ka qenë në masë, ka pas drejt, asë disponoj, punoj, ndërtoj, për 10 vite ka humbur... Kjo shkon me një padi civile për kompenzim dami, mbrenda një vitit prej ditët ku shfuqizohet masa. Si logaritet, kjo fitimi humbur, apo? Po, po, fitimi humbur, kja atëri në procedurën është propozohen ekspert, cilat e vlerësojnë për ato vite, qëfar është kvaliteti, qëfar veprimtaria ka mujt me disponu personi që e ka, është prënarja sajtoke, e kështu më rallë.
Ka pas, gjithmonë po i referohem edhe asaj pjesës së parë, ku ka pas ekstremisht shumë pyetje, pjesa konsiderueshme e pyetjeve kanë qenë, se përket të pjesës së marrjes së tokave në periudhën e shtetit të Jugosllavisë, dhe dhenjen në shfrytëzim të ndërmarrjeve shoqërore që janë kriju në atë periudhë, dhe një pjesë janë kompenzu, mirë po ka pas edhe situata kur nuk janë kompenzu. Dhe tani, jemi në gjendjen, që gjitha këto menaxhohen nga një institucionit që dhe quatë Agencioni Kosovari Privatizimit. Dhe i gjithë procesi shkon për mes, që t'jemi ma të kjartë edhe ata cilët në ndjekin që ta kënë të kjartë edhe njerë, gjithë këtë procesin të gjithë ata cilët janë të interesuar dhe kanë pas situata tila, si mund të vazhdojnë dhe që ka mund të presin si epilog të këti procesit të mënyrës e këthimit të drejtës përcore. Ashtë me rëndësi se në vitin 1996, ligjin 29 për drejtës përcore është kanë qenë shfuqizuar, ku me anë të parashkrimit fitus, kanë pas drejtë personat që të fitujnë drejtën e prëndësis edhe në pronën shoqërore. Mirë po, në praktikin gjësore, Gjykata Supreme ka morë një sër vendimesh për arsye se kur rrjedh afati parashkrimit. Afati parashkrimit rrjedh pri momentit, pri vitin 1996 tutje, mirë po, e cilë është fuqizu me rregulluar të unëmikut, dhe kështu që një sër rastet kanë hub në Gjykatën Supreme, palë të interesuar për arsye se nuk ka mujtë të arritet afati 20 vjeqari parashkrimit, mirë po, në kitë pytje, në kitë ras, ka pas kujdes Gjykata edhe mirëbesimin. Ndërsa, sa i përket... Mirëbesimi që në kupton, përshikusit që në përnë ndekin... Mirëbesimi që dhe e ka... Shfuqizimi i pronës... Po, mirë qëtë, duke mos e ditur që aja pronë i takon dikuj tjetër. Kjo është me mirëbesën, mirë po, që i përket marrës e pronës, që ka qenë pyqja edhe në mëshonë në kaluar me nacionalizim, kjo është një problem shtetëruar i Kosovës, ku shumë shtetet e përreth e kanë kaluar këtë procedurë me decionalizimin ligjin, ku ju kanë këthy personave varsisht për vlerësimin nga anë një komisioni profesional shtetëror, se në qëfar metoda dhe qëfar mënyra është morë e drejta pronës. Unë shpresoj që edhe mendoj që Kosova jështë da është të bje një ligjë të tjilë, ku të gjitha kërkeset qëtërarë do t'i drejtuhen këti komisioni dhe të mirët me rasin e këthimi prona. Nëse ka rasët që njëzit edhe kanë morë kompenzimin, mirë, po nëse kanë morë për kompenzim, atër nuk kanë drejtën në këthimit. Po nëse s'kanë morë kompenzimin dhe janë morë masat dhunshme, atër i kanë të drejtë që të thejet. Ju me sigurini balafëqu me situatat tila, me qenë që po ndalim të kjo pjesë, pare se të vazhdojmë të pjesa e drejtës prëndësore, banesore, sepse dhe këtu është një paka shumë situatë e ngjashme, por që është edhe pak sa ma e komplikuar edhe kjo pjesë. E kemi situata ku një pjesë e konsiderushme qytetarve, që nuk munden, ose nuk kanë arritur që të ofrojnë dëshmitë me aftushme në gjatë procesin gjithësorë dhe kanë humbur. Mirë, po pare se me vazhdu të kjo, e kemi një thirje, do të lidhemi me telefonatën, pas të vazhdojmë. A të regjia, analinë me telefonatën. Përshëndetje? Përshëndetje. Po, në prezentoni, lutëm. Jam Hysin Hoti, prezentin. Po, urnoni. Dhe shokët emisionin e ju në televizion për momi dhe të kërë. Po, cilë është të pytje për avokatin? Po, pra. Ju lutëm nëse ka mundësit, janë dalë një zonin televizionit, sepse po kryon zhurë me dhe s'pët në gjoni mirë. Që? Po. Po, urnani. Po, urnani. Unë e kom një pytje për avokatin shumë të shkurë. Po, urnani, zëtëri. Unë e kom dhe një pronë në Prizren, me historia tokës, me gjitha, me përthim, me pagesa, këmë kalu njërë legale, e këmë përthy tokën, e këmë qitë në emën të emën të rejtë. Pa? Do me thënë, pa kur farë dokumenti tanë shumë, pare si jetën... Ju lutemi, ndani zonin televizionit, se s'pëjmë dhe gjoj mirë. Se i jetë prona që 15 vjetë unë e jomë në gjykatë.
Më lutëm, a ka mundësi janë dalë një zonin televizionit sepse po kënë të gjoni mirë. Më lutëm, që t'jemi matë kjartë të merë një përgjegjen. Tashi, me sa kuptova, ju e keni blen një tokë, një trullë, cilin e keni pas një proces të regullt, e keni bo bartin e pronsis, asoj ati trullit cilin e keni bo për mes shqit bleres, dhe tani e keni të kontestushme në proces gjysor. Kush e konteston këtë pasuri, këtë pron cilin ju e keni ble? Këtë pasuri, këtë pron, e kontestojnë personet cëllës djerisht me sinceritet shumë parë, ju thonë, pa kur farë dokumenti legjitim juridik nuk e kam. As me shkrim, as me guaj, as me kurxhon. Oke, atëre kemi shumë t'kjartë. Fleta poseduse edhe një pytje. Të avokati direkt, unë të avokati. Po, pa tjetër. Certifikata prunës në mërë t'kujna. E, ketë kjartë. Certifikata e prunës, është në mërë t'juja, po në mërë të dikuj tjetër, të shicit. Jo, certifikata e prunës është për momentin e mënë tonë. Oke. Po, në pasë mosën e përkoshme, ma kënë hekë mas 2-3 mëzjetë mosën. Pra që e prapë jëmë këmë shakune për gjykata. Oke, shumë kjartë e kemi. Falim dherit. Avokat? Shkecë juridike... Në kjo është pikrisht ajo që i nësa pasë arru. Shkecë juridike mjerë, po edhe ligji në Kosovë, për përmërcin, i një tri lujet të padive për marjen ose fitimin drejtës prëndësis. Ashtë, do më thëmë padia e revidikimit, ashtë që banë nga prënare jo posedus, ndaj posedusit jo prënare, që është në rastin e tilë, mirë po, gjdo palët ka të drejt të padit të pretendoj që për një prunë që me ndonë që është e tina. Mirë po, gjukata, për pas mosën e siguris për vite. Gjukata, gjithpon, jep të drejten ati personit që e ka, dhe më thonë, bazën juridike matë fort, apo dokumentacionin. Nëse ka mas të siguris në atë pronë, zotënia indërrum, me rastin kur i refuzohet ati padia, si që pëthët, nëse s'ka asit dokument, asit një bazë juridike, vjen a i parimi që në thamë maherët, ka të drejten e dëmë shpërblimit mërënda a fatin një veqartë për i përfëndimit qarësjes. Mirë, atëre kemi edhe një telefonat, lidhemi me telefonatën. Përshëndetje? Përshëndetje? Po, në prezento një lutëm. Arben Gashi nga Prishtina? Po, urno, zotri Gashi. Deshta me bo një pyqje, ne kemë të rëshëgimi një tokë, po që ditë reshtë është me letra po figurën 50% në komunës, 50% e jona, dhe me dhonë. Kur kemi bo pyqje, kur qysh nuk pëdel, kur farë njoftimi së panadhoj se qysh ka meta e tokë 50-50. Oke, shumë kjartë. Avokat të tërë në kazë në situatat tila ku se cila pronë, e ka historiatin e vetë, natërrisht në bibazën e kësaj përshkësit. Si ka mundësi që tjetë bashkëpërnar komuna dhe... Ligi për katastrë dhe procesin në palëshme. Po? E cila gjo dokument duhet është publik dhe duhet mi jepet informacion palës e interesuar. Nuk mundat fizikisht të ta marë, dhe më thanë, certifikatën e prunës nëse anë prunë komune, mirë po të merë informacion në bazë ligjit fëqi, është e detyrueshme, nëse nuk jepë... Cilin informacion? A është relevant në proces gjysor informacionit cili e merë? Ashtë relevant. Verbal. Ashtë relevant. A të duhet se që si pas detyre zyrtare, gjukata ta urdhëroj institucionit të të? Nëse, si pas ligjit, nëse zyra katastrali komunal nuk jepë informacion, atyre është agencia katastrali ku personin në fjallë ka të drejt, pri paracisë kërkisë, është a fati pas me ditur ku të banë, pa di, banë, dhe më thonë, ankes, atëre nëse është negativa, atëre është të drejta e pa di, që është a fati 30 ditur. Mirë për, nëse onë në një procedur gjësore, nëse onë në gjësore në kontest civil, atëheri, personin interesuar, ka të drejt, si pas një 333 dhe 332 të ligjit të procedur kontestimore, që njërë zyrtarët propozoj që gjukata ta siguroj historiatin e prunës ku vjen me këtë dokumentacionit për qëllës se si ka kaluar pruna familjare në prunë komunale me qëfar baze juridike, me qëfar dokumentacionit e tjera. A egziston historiatin, a ka të drejt? Një pytje shumë e tjeshtë, në citatën, në rastin konkret, këta e në të rëshkimtarë ligjorë të... Pa tjetër,
Prej vitit 1929, e tutje... Vazhdojmë, sepse kemi edhe një telefonat tjetër, të mos i ngelmi, të jemi sa ma shkurtë, sa ma të... Janë donat në katastër. Pa tjetër. Atër, ndëgjomi, lidhemi me telefonatën, apo ndëgjomi? Përshëndetje? Ale, përshëndetje. Po, ordnoni, në prezentoni u lutë. Të nga Mitrovica. Po, ordnoni. Desha me më një pyte për avokatën. Po, ordnoni. Probleme në gjashme me tuk kemi edhe ne, tukat cilët jetojnë me vite, është duke figuru prunë e komunës. Ndërso të ashtë interesimin që kina bo me pale me komunora, të që ata ne ka njëftu që gjithë proces gjithësur që do fillohet, të ashtë tutje nuk ka komuna drejt që të privatizoj prunën që është shoqërore. A ka diçka tillë, apo a dalën shuma, apo kjo është tash strikte çdo padi ndaj komunës do refuzohet. Një pyetje, çesa vite e shfrytëzoni këtë prunë? Po që 14 vite e shoku. Që 14? Nga vitën 70, okay. Do të thonë 1970, ne e kina marrë, por sikur atëherë që marrveshja që mbo ma shumë gojure, ju me letra, ndërsa tash është nga dollë të lashe që s'po mundem me vendus në mërtunë. Shumë mirë, shumë kjartë. Avokat, faleminderit shumë për telefonatën, tash i avokat. Nëse ka pas procedur të këmbimit mes prunës komunale dhe prunës private, në atë ku po nuk e egzistu bartjet, atë e kjo është edhe një problem që zgjidhet në procedurën gjyqësor për arsye se është një kohë gjatë që është ta 40 vjeçare. Mirë po, nëse komuna nuk ka asë një dokumentacion, po është bo bartë e mënyrë gabime teknikja ndë një gabim, atërën është ligjë që mi katase që rëgullon këtë qashtë. Mirë po, ne thamë... Situatën konkrete, ka 40 vite, cila shfrytëzohet dhe nuk është pengu nga komuna, a mund tjetë edhe opcioni që përmes procesit me mirë besim, të inicioj procedurën dhe të fitoj procedurën. Pruna komunale nuk lijohet që prunë shtetërore në bazë parashkrimit kalon. Mirë po, janë bazat, në bazë parashkrimit mund kalon nëse nuk ka bazë të fort juridike, apo s'ka vendim në qëfar metode ka qitë. Kjo është këndë në procedurë kontestimore, e cila pa ditet këtë rast legitimitetin pasive ka komuna, për arsye që pruna është në mërcajna, ndërsa këta duhet të gjatë procedurës të kërkojnë historiatin dhe dokumentacionin për cilës e historiatit. Duhet me pas kujdes, se historiatin nga njëherë po vjen pa dokumentacion për cilës. Referuhet, se thirët numër të vendimit kash, mirë po fizikisht nuk mbërin në gjukatë. A ka të drejt momentin kërë nxerë historiatin, kur i referohet vendimeve ku është bartja e prëndësis nga një pronar të një pronar tjetër, zëpëse kemi situata shumë të tila, kur për një pronë kemi bartjet e prëndësis dhe në 10 raste, situata tila. Kështu që a duhet momentin kur i drejtojnë qytetarët organit katastralë, që për pos këtyne referencave tja bashkangjesin, do mësë dëshmërisht, edhe ato vendime, mbi bazën e cilës i referohen ndryshimeve të pronarve, ose partjen e prëndësis nga një pronar në tjetër. Me regull, duhet që çdo dokumentacioni i cili referohet historiati, duhet t'i dërgohet gjykatës edhe në kopje. Se gjykatës... Kush e ka për... Padici, apo e paditura? Gjithmonë padici propozon, ndërsa ata sigurojnë procedurë gjykatës si pas detyrë zyrtare. Mirë, po, unë e kam pas situatë atila kur gjykatës si pas detyrë zyrtare e ka urdhru institucionin, organin gëtë rast, organin e katastral, që t'i ofroj dokumentacionin, nuk i është përgjegjë. Që ka ndodhë në këto situatë? Këto situatë, edhe unë e kam pas në rastet tila, mirë, po, vërshirë duhet se... Gjykata duhet të njëftoj agjencinë katastrale e cila merë edhe ndëshkime ndaj persona. Duhet ndëshkime, sepse e kemi një telefonat, duhet lidhemi me telefonatën. Ka të drejtë të shqiptoj gjoba, apo është mëzbatimi vendimi gjysore vepër penale? Po, natyrisht. Atër, lidhemi me telefonatën, përshëndetje? Njështër. Po, urnoni, zotri? Unë jam një qëtëtar për i Prizrenit. Po, urnoni? E do është të mi po një pyti avokati që është me vëpru. Po, po, në vitet 85 e ka blirë një pronë prej një personit. Po, i pronë, tash nuk është gjalla i personit. Po? Dhe i kalonë dy vajzë, ato vajzët janë tash në Beograd. Po? E dhe, që të mujë me rogë vënda kërë qysh me ato vajzët.
qësh me vepru tash me qitë prodhën e në mën tonë. Po, shumë kjartë, shumë kjartë. Ka situata tila shumë. Kjo... A mundet, po, pa tjetër, mundet. Gjykata ta angazhoj avokatin e palës tjetër që... Pa tjetër, natyrisht se palët du t'jenë barabartë një proces. Kjo është kënë me anë padis, nëse ka kontratë vërtetube për para, atër është provë material e fort, po nëse s'ka atër në parashkrimi fitus... Nëse ka kontratë me shkrim edhe me dëshmitar... Këtu duhet, po, pa tjetër, është një në përmitur dhe mërët provët në basë dëshmitarë nëse s'ka kontrata. Mirë po, në këtu raste, pa ditë të trashkimtarët, për arsye se kush janë ato vajza, e me emrën bi emrën, nëse nuk i dihet adresa, atë i propozohet që të caktuat avokati i përkashëm, ku gjykata e urdhërën pa ditën që depenoj një mjetë të tolla në basë ligjit për punën e përfaqësuese për kohë që i përfaqëson të drejtat të paditurve, që të krijohet kushte ligjore për mbajtjen. Në kësi raste, me mija raste ka që kanë fituar të drejtën. Me anë të parashkrimit fitues, mbajtjes me birbërësim, nëse ka kontrata... Me një fjalë, mundësia ligjore existon... Padia mund bëhet shumë baza, mirë po gjykata që mund vendosë me një në bazë, dhe nuk është e lidhme për propozimin e padicit. Po, e kemi edhe një telefonat, do lidhme me telefonatën. Përshëndetje. Në prezentoni ju lutëm. Nasiri nga Podia. Po vërnon një zotëri Nasiri? Masë po i përshëndes avokon së studerë juve personalisht. Falim derit shumë. Unë e këmë një pitje për avokatën e di që në është të pak ka ma problem për na shqiptohë gjithëm për gjithësien në për urbanë rural kemi bletu në dëmasonë e për kushareve për gjithë pas kemë përkryje veç me lekun edhe me reprurën. I lutëm, përshka kohës t'jeni ma konkret cilë është pytja për avokatin, sepse po kemi shumë telefonata, ku se gjelin për avokatin është, a koni mënësi, zëti avokat, përshamë, në gjdo komun, përshamë, me mërë pilet projekt, përshamë, dhe me dojnë gjdo prenori, përshamë, në e qitu, se tash për është këmë procedur shumë me gjatë, ka vdeka 2-3 personë, namë në bab gjyshe, të në e bovë, i ka deke, të në e të, procedur shumë e gjatë për me përkryjë atë tërkë, po ako mësi me mollë një pilot projekt gratis, gjitho këmë më shtiti kësugët, në ashtë pak, në talë më në kofi tëmë, se të në është edhe tatimi, të tatimi së pëllojnë se... Shumë kjartë. Për me përkryjë, me përkryjë gjitho një në namën dhe, të në me fillu tatimet. Falim dhe e shumë. Avokat, në procedurën civile vlen edhe parimi i disponibilitetit palëve. Pala gjithmonë fiton me kërkesën e sajna. Gjykata nuk shkon ex officio në çështjet civile. Mirë, po dhe korniza ligjore nuk e lejon që një iniciativë të tillë, a lejon apo s'e lejon? Kjo shkon me interesin ai person që ka interes juridik për një çështje, prëncora. Pyetja e qytetarit ishte a ka që komunat merr këtë iniciativë? Po, komuna nëse është projekt nacional, nëse me ndonjë ligj mundet, po rastet rallë, kjo parim shkon me padi, me interes. Baza individuale. Po, kjo është parimi disponibilitetit që gjykata gjithë mund vendosë në qarqët civile me kërkesin e palës. Nëse s'ka kërkes palës, atëri nëse personi që dënë të merë prunën, a i do të ketë interes. Po, e kemi edhe një telefonat tjetër, do lidhme me telefonatën. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, në prezentoni, lutëm. Imi nga Drenasi. Po, në një zotrinë imi. Ashtë të pyton në advokatin. Po. Kemi në rast, për shambën, familje të dëshmërëve në vëtet dhe të kluhtë që i kanë datë parcela në komunën në Drenasit. Në tërë, i kemi vendimet legitime, i kemi fletën posetu se nëmen, pamin për shambën, mirë kësë për në lejohet me gjoja se është prokë të mësë, e tash përgjithësit që i kam da, kush i merë, a jemi në gjithim na, apo do të të bërë komuna? Nuk i ndëgjova mirë, a ka mundësi edhe njerë të lutem, sepse nuk po i ndëgjoj mirë? Po thamë, i kemi të trejet të ndamën në komunën e Drenasit, familje të dëshmorve, invalid të të luftet. Po që i kemi nda trejet për familje të dëshmorve? Të gjitha dokumentacionet jenë me amën tonin legjitim. Fletën posetu se vendimin prej komisionit komunal, mirë për ende një bitpezëm nuk në lejojnë. Kanë filon me ndërtu diska pa e kanë dërfretash, në jemi në pritje
kur parë përgjigjes nuk në japin. Shumë qartë, në mend kurja është ajo? Përla për momentin është në mend temin personal, 4 ori, i kam në mend temin me fjetë poseduse, me vendim, me gjitha. E ku është problemi, tani komuna nuk po lejon? Komuna gjërëse për në thëtë është prun e AKM-s. A, okej, dakor. Më thonë është e kontestueshme. Sa jam e kjartë. Po, e kemi të kjartë. Mbi bazën e kësaj, që ka dëgjum, prona është në emër të qytetarit i cili telefonoj. Por, që ka fillu procesi për ndarin e asaj pronë për dëshmort e luftës, por që nuk është dhënë leja për shkak se qenka në kontest dhe në menaxhim të AKP-s. Çdo rast e ka komplicitetin e vet, po në parim mund të më dhon përgjigje. Nëse prona është në martinë, në fletën posedues apo certifikatën e pronës, është e pamundshëm të jepet dikujt tjetër pa u bë shpërndimi asaj prone. Tash, a ka vendim për shpërndim shtetënor të asaj prone, e cila është marrë dhe ky e ka marrë kompenzimin? Me supozimin që nuk e dim rastin konkret, atë e në diska tjetër, po nëse s'ka procedurë shpërndësimi, aja është uzërpimi pronës, nuk mundë në kërkush me mërë pronë. Po thotë që e kam në emër, fleta posetuse është në emër. Po vartë, a ka vendim edhe nuk e di a është procedurë gjësore, nuk mundë në kërkush me mërë pa një procedurë gjësore apo ligjore pronë e dikuj tjetër, se prona është e mbrojtën dhe me dispozitet kushtetus, njeni kata dhe gjasht, prona është e shajtë, vetëm basë këvizimit për ligjë mund t'i merët. E kemi edhe një telefonat, do lidhemi me këtë telefonat, pasaj do shkëputëmi pak, sepse do i shofim edhe mendimet e opinionet e qytetarët, që artojnë në lidhje me njërat sesi problemet që leti kanë saj përket fitimit e drejtës e prunësis, gazetarët e televizionit kanë marrë intervista qytetarët, dhe do këthejmë në studio për të vazhduar. Atër, nëse kemi lidhjen telefonatën e mund të lidhëmi, përshëndetje. Përshëndetje. Po. Dojnë në telefon. Urnani ju lutëm. Për një botëm e me afikë e fizugënë e kam, e ja kanë pasinorë që tonë që i merë këve 100 euro. Po. E kemi banë kërë, që kati ka fitur në ato kajtë drejtët, po të hodha që një më të mungë hëllës i kanë shumë. Më thonë, jo është ndërpreje drejta, ose jo është muhu e drejta e fitimit e kompenzimit si person me aftësitë e kovizuar, apo? Po, tani kemi bërë kjes, e kemi fitu me gjikat, po që një më të mund nuk një kalëshua të të hodha të halë. Po, po, kjartë. Shpatia është më drejtua, dhe më dhasha me bërë që të pyte. Kjartë. Avokat. Mëso është vendimi i formës prerë, atë kjo është çështje përmbarimore, bëhet me një kërkesë të përmbaruese, përmbaruese e bën ekzekutimin sipas ligjit të rregullës procedurës përmbarimore. Po këtë kemi të bëjmë me konflikt administrativ sepse një organ administrativ. Po thotë kemi vendimin e shkallës përfundimtare dhe të komisionit të shkallës dytë. Ashtu sa kuptova. Vendimin e gjykatës, a e kemi? Gjykata ka kthyer në organi administrativ. Organi administrativ, kjo shkon nëse është ka përfundu që është e gjysore, ka murë formën e prejtë, kjo shkën që është e përmbarimore. Po. Edhe kjo është shumë e kjartë. Dakord. Oke, e kemi edhe një telefonat, pare se të shkojmë të voksat, lidhemi me telefonatën. Përshëndetje. Përshëndetje. Urna në zoni. Dështë të në disedu me që keni që në drejtë e drejtë e blabokotit. Po, urna në, nëse keni në do një pyte, të jeni sama shkurt dhe sama të kjartë, lutëm. Pse jemi në presion të kohës? A jam unë e drejtë në drejtë tash. Urna? A jam tash, ka di unë. Urna, cila ishte pytja? A jam tani unë e drejtë në drejtë, apo që të kështë jetër? Po, urnoni se jemi drejtë për drejtë, urnoni se për ju të gjojmë. Vëtëm tjeni konkretë dhe sa ma shkurt lutëm se jemi në presion të kohës. Unë falë, pra jemi suki në bakunë në përshkime. Shkëm një probleme një për kënësitët kërës. Së për ju ndëgjoj mirë, ju lutëm flisni pak me zë pak ma qartë, lutëm. Avokate dështë të mjërdojë një pytje. Po. Rëstë të drejtës e prunës, ku agencioni për jurë, ma kontestëm që e kompendimin e 7 vetës që më shleju prunëve kopje në pjavit. Po. Këtë drejtë e kam në këto. E tashtë, kush është prunari aty në prunëve? Unë?
A i jeni jo pronari asoj prone, apo është dikur tjetër? O, gja është, po, o, gja është vihër. Okej. Okay. E dhe jo doni me bartë në emrin e juj? Po, ashtu është, kështë që e vincioni për juar ma kontestantë. Okej. Në emën, nëse me sa kuptova, është në emën të prindit. A është gjallë prindi? Jo. Okej, atë e shkon, nëse është prindi gjallë, shkon në shqirtim të rëshkimis? Po. Banët propozimin për shqirtimin të rëshkimis, mundet më banët të në tjeri. Sipse nuk në të gjoj kënë një përshkat të lidhës? Nëse është prunë në emër të prindi, apo është në të një familjar tjeri, e cilën nuk është një jetë, shkon që kërëja pytja që ke merët, shkon me padi, duke i padi të rëshkim të artë. Po, mund betë edhe me marveshje kjo? Po, po, mundet. Që tjetë procedurë ma e shpejtë? Mundet, mundet. Sëpse këte kemi të në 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 Atër, do i shofim mendimit të qytetarve, e pa duke themi sërish. Po këtu janë punë shumë të leta për me u kry, sepse janë tanë jetut, janë organet kompetente, si komuna, gjyqësia, e tjera tjera, dhe këtu kryin shumë shpejt. Në të gjithmonë, do të munis prej aspektit që me trokit ndërën e duhur dhe dyrqilin vetë. Qatë me ndonë janë problemet të cilat të lafa? Problemet me cilat balafaqohemi në përgjithsin e populata e përgjithshme në Kosovë janë mos rregullimi i dokumentacioneve me kohë dhe zvarritja aty në gjatë bartjeve të pronave. Në të qërë është një kontest, qëka do të bërë qytetari që mos vjetë e në shtetin në shka marë? Po të drejtojt në dyjert përkatëse, respektivisht të dërgojnë landet në gjykatën, e cila mirët me këto punë, ndërka gjykata du të me qenë sa ma efikase për me i regulu edhe mi zgjithë kontekstet të cilat janë në pikpytje. Tani, problemin me pruna është dokumentat e kadastrit. Tani, fillon shemë dhe tradita ju në që i kemi pas traditën që nuk e kina, vish e kina pagu, apo e kina lonë në mën babës, apo në mën dikujna, kështu që shumë pruna janë në mën të vdekurëv. Tani, është mirë, minajt gati pak ma shumë edhe me regulluun dokumentat zyrtare shtetit. Janë dëmanë zyrtare të nateri, dhëtë me pritë vendimet e gjykatës, me pritë dëmanë dokumentat edhe banë zgjidhje e pronës edhe fillan dëmanë procesi i tukës bërtës ty në edhe të. Atër i pomë avokate dhe naturisht qytetarë që farë mendojnë, se përket problemet të mënyrës e fitimit të drejtës e pronësisë. Regjia me ben njëftim nëse kemi një telefonat, do lidhemi me telefonatën, do i përgjigjemi, sepse kemi kohën shumë limituar. Atër, në lidhë me telefonatën, regjia, përshëndetje, si duket është këputur. Nëse mundu me ndërlidh me qytetarë, me ndimin qytetarë që... Shkurtimisht, këtëm. Ne kemë thonë që në Kosovë zhjithë dhe një landë është mesatarë dhe 8 vite, që është shumë e madhe, nëse me procedurë me padi, mirë po... Si duke të kemi një lidhja, prape lidhën, do lidhëmi me këta, pasaj do përfëndurëm. Përshëndetje? Përshëndetje? Si duke të prapush, këtë si do që tjetë... Ashtu që ne edhe standartet evropiane jim duke shkuar me rekrutimin digital të rri, veç ka njës të ra volumin i viteve. Jo, një dushme, mirë po, vrejhet një nivel ma i lartë, po ashtu sa i përket për shqytimin të rashegimin të shumë proceduar shumë shpejt, tek notere, qëla gjatë 25 dite pri paracitjes kërkesës edhe qëla përfëndon një shumë shpejt. Kështu që korniza ligjore në Kosovë është e mjaftueshme, vetëm kërkon zbatueshmëri edhe gatishmëri shumë më të lartë për arritjen e qëllimeve tona sa i përket çështjeve punësore. Okej, atë avokat, falenderoj shumë për kohën që ne pse kaq kishim kohë. Falenderoj edhe një herë që ju keni marrë mundin që për 2 vjet të vazhdojmë vetëm që të mos ju ngelim me qytetarëve bashkë. Falenderoj shumë. Unë ju falenderoj shumë për ftesën, ne jemi gatshëm kur do të na ftoni të vim prapë. Natyrisht se ju ngelëm bashkë qytetarëve këtë pjesën e fitimit të drejtës pronësore banesore në një nga emisionet e radhës me siguri do ta diskutojmë. Falenderoj shumë. Ju falenderoj shumë.
Atë shikues të dashur, ne kaq kishim për sot sa i përket rubrikës me këshilla juridike. Natyrisht se ne do të takojmë sërish javën tjetër, do flasim për një temë tjetër që ka të bëjë me kodin e drejtësisë penale për të mitur. Do flasim për delikuentët, viktimat, cilët zakonisht miturit janë pjesë prej e dhunës dhe ngacmimeve seksuale. Deri atëherë, ne ju urojmë një javë të mbarë dhe miru takofshim.